Le të diskutojmë pak për të pjesën e lirshmërisë, pasi kjo ndeshje tashmë bëhet akoma më e rëndësishme se sa me Italinë, pasi kush deli humbur e mbyll evropianin. Është e vërtetë, sepse ne me të vërtetë kemi menduar që kemi patur një grup shumë të fortë dhe asnjëherë nuk duhet ta pompojmë në këtë lloj mase që ta quajmë një ndeshje që ne në radhë parë ishte sukses që morëm pjesë në evropian. Por në një gardë nuk mund të shkosh i dorëzuar, në një gardë do shkosh i motivuar, i karikuar, të bësh më të mirën, të japësh maksimumin, dhe kjo është analiza që ne mund të bëjmë. Pra kjo është ajo kërkesa që ne mund të bëjmë, ose të gjithë mund të kërkojnë. Pra a e dha maksimumin e në këtë ndeshje? A morë maksimumin nga çdo lojtar? Dhe kjo është ajo dilema që besoj që për mua, që ja kam mendimin tim, mendoj që rezultati dhe goli që shënuam fillim na rëndoi psikologjikisht dhe na vuri në presion të rezultatit, dhe kjo gjë na bëri që të sfumojmë aftësitë dhe cilësitë tona të gjithë lojtarëve tonë, por dhe grupit të skuadrës. Gjëra që sollën presion më shumë na bën që detyrohemi që të zbresim shumë më poshtë dhe të japim shumë terren Italisë. Pastaj, me kalimin e minutave u ndje lodhja të disa futbollistë dhe në fund fare nuk kishim forcë për të shkuar te sulmi. Dhe kjo mendoj që është eksperiencë shumë e madhe që kemi marrë në këtë ndeshje që do të na vlejë në ndeshjen e ardhshme. Pra, Jul, kur shikon pikërisht rezultatin 3-0, çdo njeri thotë që ka pika të dobta, po ju si specialist, si mendoni, a ka pika të dobta Kroacia? Është vërtetë dhe Kroacia mund të ketë pika të dobta vetëm se është në një fund e një cikli futbollistash. Dhe kur vjen një fund, gjithmonë është me disa rezultate me oscilacione. Por ajo që prodhoi Kroacia kundrejt Spanjës, nuk ishte ai rezultat, nuk ishte real. Pra rezultati ishte diçka tjetër, që Spanja ishte në një nivel shumë të lartë, por Kroacia nuk është se luajti dobët ose ishte në një nivel të dobët. Pra kjo është merit e Spanjës në këtë ndeshje dhe jo dobësia e Kroacisë. Dhe ne këtë duhet mendojmë. Pra nuk është saqë thjesht ndeshja me Kroacinë. Pra është një ndeshje shumë e vështirë, po flasim për nën kampionin e botës dhe kjo vështirësohet akoma më tepër duke ngarkuar skuadrën tonë me presionin e rezultatit.